Zonja dhe zotrin, do ndalemi në hapësirën e intervistës, do të shkojmë me zonjën Rudina Jasini, eksperte për drejtën penale ndërkombëtare dhe drejtësinë tranzitore. Zonja Jasini, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Përshëndetje Sebastian, kënaqësi. Do doja të ndaleshim tek lajmi me cilin e çelëm edhe këtë edicion faktikisht gjykata e Hagës në Kosovë. Sa i përket dhomave të specializuara të kësaj gjykate, duket se kemi një këmbë në Prishtinë dhe një këmbë në Hagë. A është kjo lloj gjykate dhe prokurorie një rast sui generis, apo ka edhe raste të tjera në drejtësinë ndërkombëtare, zonja Jasini? Atëherë, po shikojmë spektrin e së drejtës ndërkombëtare penale, ajo që vjet re është se gjykatat që janë ngritur deri më sot, që nga gjykata që njihet si Tribunali i Nurembergut dhe i Tokios mbas luftës së dytë botërore, Tribunali për ish Jugosllavinë në vitin 1993, Tribunali për Ruandën, por edhe gjykatat e tjera që kanë pasuar si ajo për Sierra Leone, për Libanin apo edhe dhomat e jashtëzakonshme të gjykatave të Kambodhjes, na kanë dhënë deri më sot një ose kanë treguar shumë qartë që gjykatat ngrihen mbi bazën e disa parimeve bazë. E para, ose mbi bazën e rezolutës së Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ose mbi bazën e traktateve, pra një traktate që mund të ketë nënshkruar në këtë rast midis OKB-s dhe një vendi përkatës, siç mund të jetë gjykata për Tribunalin për Libanin që ndodhet po në Hagë. Por po shikojmë në kontekstin e dhomave të specializuara, pra gjykata speciale të Kosovës, kjo është vërtet një gjykatë sui generis. Pra në të gjithë spektrin e të drejtës ndërkombëtare penale nuk shohim asnjë gjykatë deri më sot që të ketë strukturën, përbërjen dhe jurisprudencën dhe jurisdikcionin e gjykatës speciale. Mund të them që kjo do të ngrejë disa pikpyetje, jo vetëm për mënyrën se si do të aplikohet ligji, në këtë rast ligji i Kosovës në përputhje me të drejtën zakonore ndërkombëtare, po çfarë do të thotë kjo? Kjo nuk është aplikuar askund deri më sot. Së dyti do të ketë edhe pasojë lidhur me jurisprudencën e së drejtës ndërkombëtare, pra do të krijojë një precedent. E qartë, do të ndaleshim tek sinjose e mirë së drejtës ndërkombëtare. Ka një frikë faktikisht që shpeshherë po artikulohet nga politikëbërësit dhe analistët. Mund të ndikojë një vendim, inshallah nuk është fajsi faktikisht, për eksponent lartë UÇK-s tek vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për pavarësinë e Kosovës? Sheh ndonjë lidhje? Jo, atëherë ne flasim për struktura gjyqësore tërësisht të ndara. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë është në fakt një organ i Kombeve të Bashkuara dhe jep vetëm opinione, pra nuk jep gjykime, vjet në proces mbi bazën e një kërkese të bërë nga një shtet kundrejt një shteti tjetër dhe si e tillë ka dhënë një opinion juridik të specializuar lidhur me shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Tribunali për ish Jugosllavinë nxori vendime lidhe me përgjegjësinë penale të individëve të përfshirë që ishin supozuar, por edhe ata që janë gjetur më vonë fajtor për veprat penale të kryera gjatë konfliktit në ish Jugosllavi. Kjo gjykatë, pa diskutim, ne jemi në fillim të një procesi dhe do të marrë kohë, do të marrë vërtet vite. Se si kjo do të ndikojë pastaj nëse do të kemi, dhe uroj që mos kemi fajsi në përfundim të procesit të parë, po besoj se mund të ketë proceset të tjera që do të priteshin përpara kësaj gjykate, se si kjo do të ndikojë pastaj tek individët, por edhe tek strukturat të caktuara të UÇK-s, mbetet për të parë dhe për të vlerësuar. Pra nuk mund të bëjmë në këtë moment aludime apo të japim gjykime paraprake se cili mund të jetë impakti i vendimeve të kësaj gjykate mbi Kosovën, por mund të themi paraprakisht mënyra se si është ndërtuar kjo gjykatë ngrej një pikpyetje shumë të madhe në së pari nëse kjo gjykatë përfaqëson vërtet vullnetin e popullit të Kosovës. Dhe këtu dua të sqaroj edhe një element tjetër. Nuk ka një formë që i përgjigjet gjithë konflikteve. Pra nuk ka një gjykatë që ne duhet ta marrim si model dhe ta implementojmë një shoqëri konfliktuale ose postkonfliktuale. Por ne mësojmë shumë nga gjykatat e ngritura deri më sot. Dhe pra ato përbëjnë atë rrugën e shtruar tashmë ku një gjykatë e ardhshme, siç mund të jetë një gjykatë për Sirinë, ndërtohet mbi bazën e disa parimeve kyresore themelore. Në rastin e Kosovës, ose mund të themi gjykata duhet të përgjigjen natyrës së konfliktit dhe kërkesave të shoqërisë që kanë ndjerë pasojat e këtij konflikti. Në rastin e Kosovës, mbetet
Për të vlerësuar, dhe është një pikpyetje shumë e madhe, nëse kjo gjykat vërtet shpreh se e vullnetit popullit të Kosovës, gjë që unë do të çuditesha shumë për nga mënyra se si është ndërtuar. Pra, ka shumë aspekte kësaj gjykate që ne mund të diskutojmë sot, por ajo që për mua dhe që mbetet kritika kryesore është që një vendim i përshpejtuar politik solli një gjykat që sot është vërtet jo vetëm sui generis, por edhe e pa precedent në mënyrën se si do të aplikohet ligji. E qartë, po ju thatë pak më herët se jemi në fillimin e procesit dhe mund të marrë kohë. Sa i njohurive tuaja, sa kohë mund të marrin këto procese? Vite të tëra? Proceset gjysore ndërkombëtare karakterizohen nga një kozgjatje, sepse kemi një proces para gjysor dhe ky është procesi ku ndodhet tani çështja Thaçi dhe të tretë akuzuarve të tjerë. Procesi para gjysor mund të zgjasë një apo në 2 vjet, por nuk do të jetë, nuk do të fillojë në më pak se sa një vit. Procesi gjysor do të varet thellësisht se sa dëshmitar do të paraqiten, çfarë provash prokuroria do të paraqesë dhe nëse mbrojtja dhe secili akuzuar do të vendosë një çështje për mbrojtjen, pra një kundërpërgjigje ndaj asaj që ka ngritur prokuroria në akt akuz, do të marrë vite. Nëse do të shikojmë çfarë ka ndodhur me tribunalin për ish Jugosllavi, mandati i gjykatës u shtyr shumë më tepër se sa mandati fillestar i parashikuar nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Edhe në këtë rast, mbetet për të vlerësuar, ky është një proces, mund të ketë shumë të papritura, por si një proces gjysor ndërkombëtar, pra duhet të jemi koshien, kjo nuk mund quhet më në letër është një gjykatë vendore, por karakteristikat i ka të gjitha të një gjykatë ndërkombëtare. Ne nuk pam asnjë simbol të shtetit të Kosovës në seancat e para dëgjimore. Pra këtu jemi përballë një procesi që do të marrë vite. E kuptoj. Zonja Asini, ngjanse ndërtimi i demokracisë faktikisht kërkon një sistem të mirë dhe të fortë të së drejtës për të ndërtuar një demokraci të shëndetshme. Dhe në krahun tjetër, drejtësia do të ishte e verbër nëse në të njëjtin proces nuk do të kishim agresorët, faktikisht serbët, cilët kanë kryer agresion thuajse në gjithë Ballkanin. Duket se gatishmëria e vetë qeverisë serbe për t'i vendosur agresorët përpara drejtësisë ka qenë paksa e dobët. Në gjykimin tuaj, a mund të kemi një lloj pajtimi kur shohim që më së shumti kemi viktimat përpara drejtësisë me këtë gjykatë sui generis sesa agresorët përpara drejtësisë? Si ndodh ky proces? Atëherë, këtu ka dy aspekte. Është e padiskutueshme që çdo shoqëri demokratike, çdo shtet demokratik duhet të ketë drejtësinë si një shtyllë themelore të funksionimit të shtetit të së drejtës. Në rastin e veprave penale që janë kryer në këtë rast nga agresori, pra nga struktura të caktuara para ushtarake dhe ushtarake serbe, jo vetëm në konfliktin me Kosovën, por edhe me Kroacinë, edhe me në mënyrë të veçantë në Bosnjë, ajo që mbetet shumë për të vlerësuar është se si Tribunali për ish Jugosllavi trajtoi veprat penale të agresorëve, si gjykatat e brendshme të Serbisë, sepse mos harrojmë një gjë, gjykatat ndërkombëtare janë ndërtuar në mënyrë të tillë për të sjellë përpara drejtësisë individët më përgjegjës për veprat penale. Pra do të kesh gjithmonë një numër shumë të kufizuar çështje se sa veprat penale që janë kryer dhe për të cilën kërkohet drejtësi. Kjo është arsye pse brenda sistemit gjyqësor të Serbisë u ngritën dhe u mbajtën procese gjyqësore. Se si ka vazhduar vijushmëria e proceseve atje, kjo është një vlerësim më vete dhe kërkon vërtet një studim, jo vetëm të brendshëm, por edhe nga ekspertë të jashtëm për të parë nëse procesi aty ka qenë vërtet i drejtë dhe ka qenë i paanshëm. Në rastin e gjykatës speciale të Kosovës, pra dhomave të specializuara, pikërisht tek ai aspekti paradoksal është që kjo gjykatë do të trajtojë vetëm individët në këtë rast shqiptar, nuk do të ketë asnjë proces ndaj, pra nuk është një gjykatë ngritur për gjitha veprat penale që janë kryer brenda territorit të Kosovës, por është një gjykatë që e ka të kufizuar mandatin dhe jurisdiksionin e saj për të sjellë përpara drejtësisë vetëm veprat penale që janë kryer në këtë rast nga UÇK-ja. Dhe për sa i përket aspektet të dytë, pajtimit, ajo që dua të them është, po ta lidhim pak me konceptin e drejtësisë tranzitore, katër janë objektivat kryesor të gjitha strukturave të drejtësisë tranzitore, që janë jo vetëm
gjykatat, pra gjykatat që mund të jenë të ndërkombëtarizuara apo edhe një gjykatë vendore, por janë edhe struktura sociale, pra është kombinimi të dyja elementëve. Katër janë objektivat kryesore. Së pari është ajo ndjekjes penale, pra sjelljes përpara drejtësisë të individit që kanë shkruar veprat penale. Së dyti është të gjeturit të vërtetës, pra të kesh mundësinë nëpërmjet kryer procesit të kuptojmë se cila është e vërteta. Së treti ka të bëjë shumë me kompensimin ndaj viktimave. Kompensimi mund të jetë simbolik, mund të jetë individual, po mund të jetë financiar, po dhe mund të jetë kolektiv, pra varet nga struktura që ngrihen. E katërta dhe shumë e rëndësishme është pajtimi. Pajtimi është mbasi edhe objektivi më i vështirë për t'u arritur më njëherë mbas konfliktit. Është efekti kohë që i krijon kushtet dhe mundësisë për grupet etnike të ndryshme që kanë qenë kundër njëri tjetrit të shohin një të ardhme të përbashkët, duke se kjo gjuha e pajtimit kërkon një shpjegim, nuk është thjesht pajtim që hajt po mbledhim ne individ familjeve që janë targetuar dhe janë vrarë nga agresorët dhe t'i kërkojmë që të pajtohen. Ky është një proces i gjatë dhe kërkon përpjekje dhe ngritjen e strukturave juridike, ligjore, por edhe strukturave sociale. E qartë. Për që jemi tek rasti i vektimës në drejtësinë penale ndërkombëtare, publicistika shqiptare shpesh herë, por dhe jo vetëm kjo shqiptare, më shumë ti dhe ajo lindore, ka shkruar dhe ka pyetur pse nuk pati një Nuremberg për komunizmin. Në gjykimin tuaj, si mund të ndodhë pajtimi i shqiptarve me të shkuarën e tyre? Një gjë është e rëndësishme që në qoftë se nuk pajtohesh me të shkuarën, pra në qoftë se ti nuk adreson veprat që kanë ndodhur në të shkuarën, e ka shumë të vështirë një shoqëri për të ecur përpara. Pra ajo që ka ndodhur nuk mund të shtypet, nuk mund të mbulohet dhe nuk mund të harrohet. Viktimat karakterizohen shpesh nga një ndjesi e asaj që nuk flitet për të kaluarën, pra kanë tendencën për ta mbyllur atë etapë brenda vetes, sepse është shumë e dhimbshme, kërkon një proces shumë delikat dhe të veçantë të sjellësh te viktima për jetimet e së kaluarës dhe ta bësh atë pjesë të diskursit për të tashmen. Në këtë kontekst mund të them që po të krahasojmë Shqipërinë me vendet e tjera ish komuniste, mendoj se Shqipëria nuk e ka vendosur viktimin në qendër të diskursit të saj. Pra, në Shqipëri shpesher nuk diskutohet se cilat kanë qenë nevojat e viktimave për të treguar historinë e tyre, pra për të krijuar gjithashtu edhe atë që në anglisht ne e quajmë oral history, pra historia e treguar e dëshmive të mbledhura. Janë bërë përpjekje pa diskutim, pra nuk është vetëm çështja e hapjes së dosjeve, nuk është vetëm interpretimi i faktit apo ligjor që këto kanë qenë ligjet në atë kohë, ashtu është vepruar dhe ne nuk mund të gjykojmë sot mbi atë që ka qenë e parashikuar në ligj atëherë. Ky nuk është diskutim. Diskutimi është kur viktima e komunizmit sot vendosit në qendër të diskutimit të diskursit, bëhet pjesë e dialogut, i jepet hapësira për të folur për atë që ka kaluar dhe të mbledhjes së dëshmive, se nëse më vonë nuk është vetëm çështje ngritjes së proceseve penale ndaj individëve që kanë qenë përgjegjës, pra është shumë e gjerë edhe në më shumë plane. E qartë, ju keni doktoruar në Oxford sa i përket rastit të Kambodxhës dhe përballjes së saj me të shkuarën e Kmerëve të Kuq. Çfarë mund të mësojmë nga përballja e këtij shteti me të shkuarën e vet që faktikisht na sa lexojmë është tetë e dhunshme? Kambodxha në fakt përfaqëson një nga tragjedit më të mëdha njerëzore, ku nga vitin 1975 deri në vitin 1979, 1.7 deri 2 milion njerëz dhe pjesa më intelektuale e popullsisë u targetua dhe u vra si pjesë e një sistemi komunist akoma më të egër se sa ai që përjetoi Shqipëria, mbase për kryesit e dua të them që në autobiografinë e tij, Pol Pot, që drejtoi këtë regjim genocidial në Kambodja, në një nga shkrimet e tij konsideronte Enver Hoxhën një figurë model dhe e kishte si idhull, që unë kur kam lexuar me thënë drejtën jam shokuar kur mendoj që një individ një diktator i këtyre përmasave mund të kishte një idhull, një diktator tjetër, dhe mbase këto dy kanë qenë pjesë e ideologjisë komuniste të frymëzuar në Francë ku kanë bërë studimet dhe mendoj se në rastin e Kambodxhës ajo që ne mund të mësojmë është se situatat konfliktuale shkaktojnë plagë që duhet
jo dekada, por një kohë shumë, shumë, shumë e gjatë, për një shoqëri për të rinë më këmbur. Pra është një shoqëri e plagosur, nëse mund ta them në mënyrë figurative, edhe sot, procesi gjyqësor ose gjykata speciale, e cila është e ndërkombëtarizuar, pra ndodhet në Phnom Penh, në kryeqytetin e Kambodhës, i ka dhënë mundësi të gjithë viktimave të jenë pjesë dhe të marrin pjesë një palë tretë në proces, por edhe të marrin pjesë gjatë seancave dëgjimore në galerinë për publikun. E ka futur si pjesë të edukimit në kurrikula të shkollës, pra është pjesë e diskursit. Ajo që mund të them është në gjitha intervistat që un kam bërë me viktimat e Khmerit të Kuq, pra të këtij regjimi genocidial në Kambodja, mund të them vetëm që është një realitet shumë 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 i dhimbshëm dhe pasojat e një nga luftave më të egra që ekzistojnë. Dhe pa diskutim, këto katër objektiva që unë përmenda që ishte ndjekja përgjegjësisë penale të atyre që kanë kryer veprat penale, zbulimi së vërtetës mbi ato që kanë ndodhur, kompensim të viktimave qoftë në mënyrë financiare apo simbolike, individuale apo kolektive, por edhe një përpjekje shumë e madhe për të afruar grupet e ndryshme etnike që kanë qenë në luftë kundër njëri tjetër që ne e quajmë në formën e një pajtimi. Rudina, do doja të ndaleshim edhe tek një pyetje e fundit, faktikisht. Ju jeni pedagoge në Oxford, krenari për shumë shqiptarë që ju kemi në këto poste kaq të rëndësishme, e realizuar në karrierë. Pak më parë, një kolege kishte bërë një kronik se i përket dhunës në familjet shqiptare dhe gratë dhunuara që në shumicën e rasteve i tërheqin denoncimet për të mos shkatruar familjen e tyre. Si njohëse e drejtave të njeriut, por edhe si shqiptare, cilë do t'ishte një këshill që do t'jeptit për rastet të këtila? Së pari ju falenderoj për vlerësimin, lidhur me pyetjen, unë mund të them që është një dështim i sistemit të drejtësisë në Shqipëri që nuk ofron struktura dhe elementet e duhura për të asistuar gratë dhunuara që nga momenti para prag i raportimit të veprës penale ose asaj që akuzohet ose supozohet të ketë ndodhur, dhe të gjitha kur them për struktura nuk janë vetëm struktura që ngrihen brenda rajoneve të policisë apo gjykatave. Kjo kërkon një mobilizim, kërkon një ndryshim mendësie për t'i dhënë hapësirën e durë një individi të dhunuar për të ndjekur të drejtën e saj në këtë proces. Dhe të gjitha veprat penale që kanë ndodhur deri më sot në Shqipëri është për të ardhur keq se sa pak respekt sistemi i drejtësisë në Shqipëri ka ndaj gruas së dhunuar. Dhe unë ndjehem e indignuar me të drejtën te këtu ki ndjek lajme në Shqipëri dhe kur dëgjoj dhe rastet personave që jo vetëm kanë tërhequr, por janë marrë dhe jeta si rezultat i një raportimi të bërë, dhe kjo është e pafalshme. E kuptoj. Zonja Jasini, ishte kënaqësi që ju kisha në këtë hapësirë interviste. Uroj të jemi sërish të bashku. Faleminderit shumë, Sebastian. Ju përshëndes.